Mirëserdhet. Mirëserdhet në studion ton. Jemi bashkuar të gjithë rreth shkollës verore si shkollë dhe besoj që ndjeni të lumtur edhe ju që po i bashkan ngjiteni për herë të parë. Gjithësysh. Knaqësi që jemi së bashku me Lauretën, po e nisim bisedën. 8 edicione, edicioni i 8 shumë më lehtë, besoj, çdo gjë të organizohet rreth kësaj shkolle pas gjithë këtyre viteve që tashmë e ka vendosur emrin, qoftë brenda vendit, qoftë jashtë vendit. Po, masi që ka fillu prej 2015-ës, edhe programi ka pësu ndryshime, ose ma shumë e thonë ushtu programi dhe struktura e ti, e që tashmë e zi po presim me bo, edhe përshpesojmë që ka mu konë koha e mirë verës, a fati aplikimit të edhe 2 ditë. Edhe 2 ditë kanë betë. So ka pas aplikime deri tash, Laurita? Deri tash kemi pas shumë aplikime edhe deri së, dhe me thunë, deri para se me ardhë. Kemi pas prej vendeve ndryshme edhe që ke shumë interesant me pa krej që ato. Kemi pas prej Palestinës, Etiopis, Hollandës, Italis, Kosovës, Macedonis, mandej, dështë apeharoj edhe nga një tjetër. Po pat prej vendeve të tepër ndryshme dhe ke shumë interesant me pa qysh po shkom informata deri ku po shkom geografikisht. A ti kalojnë nëse i grumbullojmë së bashku ndërkombëtarët numrin e vendorëve që kanë apliku? Nuk pe di hala sakt, se veç kesh tu i këshyrë ashtu për sa me i pa prej kajën të arë. Po vi në aplikime. Po besoj që po, dhe i thash, nuk të di. Ti kalojnë në shtanë numërin. Sa ka me qenë limiti i studentve që kalojnë marë pjesë? Limiti i studentve është 120 pjesëmarës. Përshkak që sugjerojt mu konë 15-20 pjesëmarës me një kurs, e për ato është 120. Sa kurse jënë Laureta këtë vit? Jënë gjithsej 10 kurse, 2 prej tyre jënë me 2 udhëhecës, edhe tjera atë jënë edhe në data ndryshme,